Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Era e fortë, rreshje bore dhe shi, sot pas dite do ndodh diçka tjetër, ja që pritet në fundjavë. Si pas sinoptikanes, Lajda Porja pritet për mirësimi kushtëve të motit duke filluar nga sot pas dite. Kemi një zhvendosje të sistemi të rreshjeve, duke na rikthyer intervalet e kthjellimeve e duke bërë që fundjava të jetë me kushte të qëndrueshme atmosferike. Moti i kthjellët do të jetë prezent, sidomos në ultësirën perëndimore, duke lënë me kthjellime dhe vranësira zonat malore. Nuk parashikohet që të ketë rreshje. Për sa i përket vlerave termike, sot ka pasur një tjetër rënje në orët e para të mëngjesit, duke bërë që minimalja të jetë 0 ose minus 1 gradë Celsius në zonat të thella malore, ndërkohë që maksimalja do të ketë një rritje 1 deri në 2 gradë, ku pritet vlera 18 apo 19 gradë Celsius. Fundjava do të sjellë rritje duke kulmuar ditën e diel, ku termometri do të ngjitet në 22 apo 23 gradë Celsius. Era do të jetë problematike, duke qenë se do të ketë drejtim kryesisht verilindor dhe era e ftohtë do të bëjë që i ftohtit të ndihet veçanërisht në orët e para të mëngjesit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.